po ndjek politikën e pararadhësit e saj Christopher Dell. Tracian Jacobson nuk i rregulloi raportet me vetëvendosjen. Bile ambasadore amerikane në Prishtinë po thotë se kjo lëvizje po bën vepra jo të hijshme. Krejt këtë e lidhi me një letër që Albin Kurti i kishte dërguar Madeleine Albrightit. Kam parë letrën që ai i kishte dërguar zonjës Madeleine Albright, shefësime të mëhershme, ku ai e kërcënonte se bashkë me miq e familjar do të ballafaqohej me të në rrugë nëse ajo do të vinte në Kosovë. Për shkak të kësaj, Jacobson nuk e ka në plan të shkojë në këtë lëvizje, derisa të ketë ndryshime. Nuk mund të takohem me një lëvizje që vepron me taktika të tilla. Nuk pajtohem me demonstratat e dhunshme. Nëse kjo do të përfundonte, atëherë ne do të rishikonim qasjen tonë drejt tyre. Në vetëvendosje thonë se nuk kanë kur gjë kunder Madeleine Albrightit dhe se nuk e kërcënuan kur personalitetin e saj. Pra nuk bëhet fjalë për kërcënim as për shantazh, ato letra janë publike, edhe në shku në emën të qytetarëve pe posta elektronike të qytetarëve të Kosovës. Sipas Molliçajt, vetëvendosja bën aktivitete që i konsiderohen normale e të arsyeshme dhe se ambasadoria mund të mos ketë qenë informuar mirë me qëllimet e kësaj lëvizje. Pra mendoj që ato që vetëvendosja e bën është komplet në përputhje me vlerat edhe evropiane po edhe të ato të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ne besojmë fuqishëm që koncepti jon është koncepti drejt për... Vetëvendosja shtoi se nuk do të ndryshojë asnjëherë qasjen e saj në luftimin e dukurive negative në Kosovë.